Transparency International ka publikuar indeksin e perceptimit të korrupsionit për vitin 2016, ku Shqipëria renditet e 83-ta nga 176 vendet me 39 pik. Mesatarja globale pikve është 43, ku vendet e vlerësuara me 0 janë shumë të korruptuara dhe me 100 as pak të korruptuara. Një vit më parë, Shqipëria është renditur në vendin e 88 me 36 pik dhe ka përmirësim së bashku me Kosovën. Në rajon, si pas indeksit, vendi më i korruptuar është Kosova, e 95-ta në rënditje. Macedonia e 90-ta, ndërsa Bosnjë-Hercegovia dhe Shqipëria janë me pikë të barabarta të renditura në vendin e 83. Të renditura më mirë nga vendet e rajonit janë Mali, Zi dhe Serbia. Megjithatë, të gjitha vendet e rajonit janë poshtë mesatarës globale të indeksit të perceptimit të korrupsionit, që tregon korrupsionin e sektorit publik në Ballkanin Perëndimor. Në raport thuhet se në Europë nuk ka shumë ndryshime. Sipas tij, në Ballkanin Perëndimor ka ende probleme me zbatimin e ligjit, ku politikanët kanë një ndikim të madh në të gjitha sferat publike, duke qenë të lidhur me biznesmenë të pasur apo rritje të krimit të organizuar. Ata që kanë pikën më të larta kanë nivele të larta të lirisë së shtypit, nivele të larta të integritetit mes njerëzve në pushtet, gjyqësor, që nuk bën dallim midis të pasurve dhe të varfërve dhe të pavarur nga pjesa tjetër e qeverisë. Në indeksin e vitit 2016, shtete si Danimarka dhe Zelanda e Re kanë dalë të para, të ndjekura nga Finlanda dhe Suedia, ndërsa në vendin e fundit renditen Somalia e Sudani Jugor.